Mendoj që ishte ndeshje e interpretuar më shumë si stadiu shumë mirë, sidomos nga ana taktike. Munduam që të jemi shumë disiplinuar taktikisht, mos me i lënë kundërshtarit hapësirë, sepse për hir të vërtetës kundërshtari ka ekip cilësor. Arritëm shënuam shumë shpejt, pastaj arritëm të menaxhojmë dhe lojën dhe mendoj që gjërat shkuan ashtu siç ne menduam. Tre golën të parën u duk pjesa e dytë më shumë menaxhim apo thjesht skuadra e bërit vetën, sepse ka dy ndeshje të fundit, fillimisht për kupë me Rabotnicin dhe pas me Vardarin. Sigurisht pjesa e dytë ishte më shumë menaxhueshme sepse ishte logjike rezultatet, nuk kishim pse të harxonim më shumë energji, menduam që të rrim të çakullojmë topin më shumë, të posedojmë topin më shumë, por gjithsesi duhet jemi të kujdesshëm sepse kampionati sa vjen bëhet më i fortë dhe kundërshtari që kemi sipër është akoma edhe shumë larg. Ishte ky reagimi i pritur pas një hapi fals të mërkurën? Sigurisht që e prisa këtë reagim, e prisa sepse unë besoj ke kjo skuadrë, besoj që këto e kanë potencial në tyre, por duhet të kuptojmë akoma, të arrim të kuptojmë që ne duhet jemi gjithmonë njësoj. Të japim gjithmonë maksimumin, që ose kjo skuadrë jep gjithmonë maksimumin, atëherë ne do jemi në rrugën e duhur. Do të ketë shumë komente rreth Besart Ibrahimit, sepse zyrtarisht është golashënuesi më i mirë në historinë e futbollit të Maqedonisë. Si e komentoni ju 167 gole? Besari është një aset i klubit. Më bëhet shumë qefi që isha unë prezent në këtë moment kaq suksesshëm që Besarit. Kam shumë besim që do vazhdoj akoma të shënoj gola dhe kam shumë akoma besim që do rigjej veten për të bërë një lider i skuadrës tonë.